Se përmenet asnjë moment që mendoni që VMRO-ja me mënyrën e sjelljes së vet, edhe propagandës shumë retorikës antishqiptare, veprimeve antishqiptare, ju ka nimu mi hup çdo vota. Ju se bëni çat analiza, po? Jo që e kemi bërë, po analizat bëhen në mënyrë të detajuar. Se thatë? Dhe se thatë që VMRO-ja ju ka dëmtu. Po ju nuk më pyetët, ana ka dëmtuar VMRO-ja dhe tani pyesni dhe unë dua t'ju përgjigjem. Okej. A ju ka dëmtu VMRO-ja? Sigurisht një kostot e lartë dhe unë e theksova që të qenurit për 2 vite në ekzekutivin në bashkëqeverisje me VMRO-n, ne paguajmë edhe një kosto goxha të lartë në këto zgjedhje. Mirë po, alternativa më e mirë cila ishte atë braktisnim institucionit dhe të mos menaxhonim me situatën dhe ne të përfitonim pikë politike dhe të ruanim 153.000 votuesët tanë, apo ta linim vendin, ta braktisnim situatën dhe të bëheshëm se hirxhi. Thotë, ne vendosëm të paguajmë çmim, por të menaxhojmë me situatën dhe të mos e lejmë vendin të devijojë deri në përplasje, qoftë edhe brenda një etnie apo brenda 2 etnive të më të mëdha, atyre shqiptarëve dhe maqedonasve. Dhe që ju dhe opinioni i juaj ta ditë të vërtetën, ne kemi paguar çmim me të qenurit tonë në bashkëqeverisje me VMRO DPMNE-n. Edhe pse ju u përgjysmuat ka aspekti deputetëve vota që i fitut, megjithatë, është hera e parë në histori të politikës maqedonase ku BDI-ja është çelësi i qeverisë së pa BDI-n, e vogël çështu që është e përgjysmume, prap se prap jeni lojtar kryesor cili po shikohet se çfarë qeverisje do të hyni. Madje deri në atë mas që me me ju lyp maksimumi, me lyp kryeministrin, ju mund ta diktoni mënyrën edhe postin e kryeministrit, mund ta diktoni qeverisjen e ardhshme. Për çfarë po më intereson, duke e theksu çfarë domi ju ka bo VMRO-ja. A ju kanë kriju juve qashtu kushtet që e keni të pamundun mas me automatizëm mos me hy me VMRO-n në koalicion, duke marrë parasysh çfarë retorike pro-ruse, anti-evropiane dhe anti-shqiptare zhvilloi edhe gjatë fushatës. A është e mundun që jeni halatu e konsideru hyrjen në koalicion me VMRO-n mas gjithë këtij domi? Para se përgjigjem në këtë pyetje, dua që të kemi një pasyrë të qartë, mos ngjelet që unë jam një konservator dhe gjërat nuk i shoh në sy. Koston që ka paguar Bashkimi Demokratik për integrim është e padrejtë